Afshë, shefe, shefe. Ditë ka marrë kamerajt e promotion si kom, mirë bërë. Afshë, ka morë njerë këtë fajike në telefon. I raft, damla, i raft. Aj, fajike! Si je, mej? Ha! She, she, prej Amerikës jam të të marrë në telefon, e i cucë. Si ke qanë, mej? Pa ha, njerë më thuj, si ke atë cucë. Votë si në cucën marrë, fajiku marrë është, mej? A ka parë rakishën pik mjesit a jë? A e pa i gjarp një pajf. Pa e për dit, ha? A i raf, damla, i raf. Ne, se po si je, mej, pa ha, njerë më thuj, njerë, ha, ajte. Pa ha, a, delja, mej, atë pëllë, delja jë? Vesh një kishë? O më brabë zotë i budale krejtë. Po pëse me vesh një kinsë, po të thash me një shenë herë, shko mere të datë dashin si ja kam blonë me Shira Dilberit, e na jo është dashë si i hip majrë deleve, bo ka 5-6 kinsë, oj, oj, taralake. Of, shë, sa budale je, lene, lene, mon njerëni. Po ho njerë, o më thuj, qaf gjithë, a dola që i ke u bori shpajsa, më pe mu, kur ka lova shi për shpajsë tonë, në avion. Si me së mpe? Po të përësajta me të dalisht të më shofish mu si kalova me një avion të madhë në gjirë sërmi. Ore ku je, oj fajike, disha avion i mosë si ishte ej. Ofshë, me dë krahat më dhej, e bëshë një zhurmë për zëti momim një shurdhun vesht. Je, i thash ati në cuca vesi, i thash ati në cuca vesi ishin avion. E cuca i thash i bërtejta në mes avionit. E cuca, pa fajke një më ishe të zhurmën, i thash e në shurdhun vesht, në hutu, tajte. Ja, a ne, disi rishin me jetë të cucat, se hota, s'flishin ku një lafë. Je, për zotin ishin, bukrat e dheot me i pa, ma, orku, je, në të vnjesh me fërte, e kështu, po, vesh për të fëllës, dishin me fëllë shqipësha to. Je, unë i fëllësha e më shefshin si hotë. Ve se njona, oj, fajike, ishte njona fërte majrë, oj, te, dhe ta mërë për nuse për vocin e vokëllë, që ato. Që the e mëj, e kam vocin 16 vjesh. Po pse a adresitoj e mune si të bo votë si 30 vjeshen e të kanë gjelë në derë? Ja, për zëtin une dhe t'ja mërë votësit, dhe t'ja mërë për nuse shatë tonë se ishte e marë fortë, sa të vi votësit modë dëshkim t'i kërkojmë dërën? Ja, për zëtin ishte e marë fortë që. Be me lini lafet një se se më të pajtoj une se shish bëj. Gjo ta hajnë, gjo këtu, të tërgëj njërë, të mi bësht mjërë të falat, mos të arësht se të ti thush se ka morë une në telefon, e të mi bësht fala, feritisën e feritit. Po, osmonesën e asmonit, po, dilberesën e dilberit, salepesën e salepit, mi bësht fala, e në mos të arro, shojtaj, se je hutaj, harro. Je për zotin një hipi avionit e në di, mos shish bëj unë e po të vjetaj. Pa, bëthuj njërë, bëthuj, shish bëjt asaj Shqipni e mëj, a ki jeni bona e thmajt njërz, ju, a ki një ngejt qështu. Qështu, ashtu ki një ngejt, laja për zotin Shqipnija është Evropë, e po na jena bët, ashtu. Që unë e kom një javë, mos i kom ardhë, e në bëta, më bëta janë bështë, no, për zëtin Amerika është bëta e te. E ferit e prejtë një minutë se është të marë si një erë. E shkëtë e ferit e, o të rafë plasja të rafë, të e te, mbravë zëti e budal e krejtë, kom një është të mërë me tajnë telefonë, arrova punë të maja, mu dëgjë gjreshë, o të rafë domë la të rafë. Hikë me të qenë herë të të marë telefonë.